Informacionet e publikuara në media rreth dyshimeve për keqpërdorime me rezervat shtetërore të mallrave nga Ministria e Industrisë dhe Tregtisë është duke i trajtuar Prokuroria Speciale e Kosovës, një nga prokuroritë më të rëndësishme, juridiksioni së cilës shtrihet në tërë territorin e vendit. Por burimet të ATV-s i kanë thënë televizionit se ende janë duke grumbulluar prova e informacione dhe deri këtë të martë nuk ka një vendim për nisjen e hetimeve, të cilat nuk përjashtohen. Sipas juristëve, organi akuzës fillimisht duhet të bëjë mbledhjen e provave e pastaj të vendosë nëse ka bazë për nisjen e hetimeve. Sipas tyre, nëse vërtetohen dyshimet e raportuara, duhet të ketë hetime për ndërmarrjen e veprimeve që janë në kundërshtim me ligjin për rezervat shtetërore të mallrave. Në rastin konkret me që nuk kemi një person që ka bërë kallëzim penal, por prokuroria është dhënë dieni për një dyshimet për krimin e nisjes së disa veprave penale përmes medieve. Atë normalisht në aspektin profesional prokuroria fillon grumbullimin e provave për të vlerësuar dyshimin për përfshirjen e vepra penale. Ajo që ka rëndësi të potencohet që ligji për rezervat shtetërore ka përcaktuar edhe rastet kur janë vepra penale, madje atje përcaktuhen edhe veprime edhe qoftë në mos raportimin nga personi përgjegjës tek drejtori para qitin si vepra penale dhe përcaktuhen edhe dënimet që mund të shqiptohen. Si pas një incizimi të publikuar, vaji i porositur nga Polonia nuk kishte ardhur edhe pse për të ishin paguar qindra mira euro, ndërsa në një tjetër, ngritën dyshimet që një sasi e grurit prej 9 ton nuk ishte transportuar dhe për presionet për të nënshkruar pranimin e grurit. Ndërsa Ministria ka mohuar raportimet se kishte pasur manipulime gjatë procesit të furnizimit me rezervat shtetërore, duke thënë se janë ndjekur të gjitha procedurat ligjore. Përmes një reagimi në Facebook, kishte thënë se audioincizimet e publikuara janë tendencioze me qëllim denigrimin e figurës së ministrës Rozeta Hajdari, e cila disa ditë më pas edhe dorëzoi padi për shpifje ndaj Gazetës Nacionale.